Fillojnë në mentatit të birit të shpirtit shajt. Amen. Zoti qoftë me ju. Unë po bekoj trupin e Mris me ujtë bekum, të përkujtu e pagzimin e saj, se kurse veç Shën Pali, apostulli Krishtit shkruan, të gjithë ne që ju pagzume në Krishtin Jezus, jemi pagzu vdekjen e ti, me pagzimin e vdekjes e ti, me varos me te, që si kurse Krishti është ngjall nga të vdekur në përmjet të lëmtërisë së atit, edhe ne të mund të jetojmë një jetë të re. Në ditën e pagzimit, Mria është veshur me Krishtin. Ditën e ardhës së Krishtit, qoftë veshur me lumturi. Please stand. Qërën kam, okay? Je po Zot pushimin e pasosur, e Mri Drita pa maruar. Të lutemi, o hyu ati gjithë pushtetshëm, feja na mëson se biri yt Jezu Krishti vdiqi u ngjall. Po e lutemi që në saj të këtij misterit shqiptoria jote Mria, e cila pushoi në Krishtin, të meritoi të ngjallët në për Krishtin, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shajt hy për gjithë shekujt shekujve. Amen. Ullë pak njën. Leximi i letrës së parë të Shën Palit apostull drejtuar romakëve. Vëllezër, nëse hyuna për krah, kush do të jetë kundër nesh? Ai as birin e vet nuk e kurseu, por e dërzoj të flijohet për të gjithë ne, e si atëherë bashkë me te nuk do të na jap çdo gjë. Kush do t'i padis të zgjedhurit të hyut, hyu shfaqson. Kush do të dënoj, Krishti Jezus vdiq, për ma tepër edhe u ngjall. Ai qëndron në të djathtën e hyut, ai ndërmjetëson për ne. Kush do të na ndajë prej dashurisë së Krishtit? Vështësia, ngushtica, salvimi, uria, zhveshësia, rreziku, shpata. E prapse në të gjitha këto jemi ma tepër se ngallënjës në sajet e atij që na ka dashur. Jam plotësisht i bindur se as vdekja, as jeta, as engjëjt, as pushtetet, as e tashmja, as e ardhshmja, as fuqitë, as forcat e lartësisë, as ata të humnerës dhe as një krijesë tjetër nuk do të mund na ndajë prej dashurisë së hyut që na udhëftuen Jezu Krishtin, Zotin ton. Fjala e Zotit, falenderojmë hyun. Psalmi. Zoti është bariu jem, asgjë nuk më mungon. Zoti është bariu jem, asgjë nuk më mungon. Në përfushore të gjelbra, ai më jep pushim.
me prinë e ujrat të qeta dhe shpirtin ma përtrin. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Ai me prinë udhës së drejtë në sajtë të dashurisë e emrit të vet, po edhe në kalofsha në përluginin e hijes së vdekjes, nuk e druaj të keqen, sepse ti je me mua, krava jote dhe thupra për mua janë gushtlim. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Ti mashtron tryezën përpara në sytë e armiqve të mi, me parfum erë mirë kryt ma lyn, gotën ma mush plot për plot. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Hiri dhe mirësia do të më përcjellin në të gjitha ditët e jetës sime, do të banoj në shtëpinë e Zotit gjatë ditëve të shumta. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Çon. Unë jam ringjallë dhe jeta, thot Zoti, kush beson mua nuk do të vdes askurr. Zoti qoftë me ju. Leximi i Ungjillit shaj sipas Shën Gjonit, lumturi qoftë ty o Zot. Në atë kohë Jezusi i tha turmës, të gjithë ata që më jep ati do të vinë të unë, dhe ata që vjen të unë zëta qes jashtë, sepse zbrita prej qiellit jo për të bërë vullnetin tim, për vullnetin atij që më dërgoi. E vullneti atij që më dërgoi është të mos hum asnjë prej atyre që më dha, por të ringjall në ditën e fundit. Po, ky është vullneti i atit tim, që kushdo sheh birin dhe beson në te, ta ketë jetën e pasosur, e unë do të ringjall në ditën e fundit. Fjala e Zotit, lavdi qoftë ty o Krisht. Fjalëve të Ungjillit që shlym katët tona. Ullë pak nën. Qoftë ty Zot Krishti. Sparë në emrin tim si dhe këshillë kishë dhe krejt familjes tonë, Zot Shkodrës, familjes u shprehim për dhëmtimet tona. Mria pas dritë, Krishti e pas parin, Zoti u dashtë forcë. Bale si klishe kja shprehja se këtë raste për na bashkojnë pak ma shpejt se ndonjë herën, por e dim se edhe vdekja është një prej atyre e fakteve që nas muna kur me ju largu, por e dim se sikur se kemi lindë ashtu edhe do të vdesim. Edhe kur më rrinë një mosh njëri, edhe pret edhe prej vetit, të se edhe trupi të regon se disa gjana nuk është në gjendje ma për me i nërru, por duhet për me i pranu. Vdekja është një prej atyne. Po me gjithë atë metet mister. Misteri i vdekjes është një gjë pas qërtushme, një gjë pas spjegushme. Është misteri i mistereve në atë mënyrë, por jo mënyrë pozitive, por mënyrë negative. Çdo njeri gjithmonë, si thojmë edhe, s'ka frikë më të madhe se sa vdekjen. Është edhe arsyeja që Krishti ka ardhur në tokë që jo vetëm për me na pështu ne, me na shëlbu, me na dhanë ne sigurinë mas vdekjes për jetën e pasosur, por edhe pak me na liru edhe prej kësaj frike të vdekjes. E frika e vdekjes shihet aty edhe na s'muna me ditë se definicionin e vdekjes, por e dim se çka shkakton ne. Edhe arsyeja edhe sa herë tham bile që na shqiptarët veshëm e nezi është me të regu piklimin e vdekjes, sa keqe, sa një gjë e pa e dëshirueshme, një gjë që të lënë pint, krejt nuk din as vetë se çka noll. Por duket se pa marrë parasysh se sa vjet personi që është i smur e gjithë ato dhe të thot menje se je përgatit për ndamin e atij personit prej kësaj jete, por momentin që vdes personi duke sigur se me ta pavjell dikush. Është për gjithë secilin nesh, çdo njani. Do të thonë që vdekja sa është e sigurt që do të nollin, është edhe pa sigurt se nuk din kërkush as momentin as çastin se kur. Nga një herën nuk është leksina që është që bjen e xhelin e vdekjes, sikur se thojmë na, por është një plan atë që na nuk dim. Mosh me mu ersh në shëmire, mos me një nati për fjala.
e janë ta gjana që... Por, ta është një gjanë sigur se si kur personi është mirë, si kur jena mirë me shnet, si kur nuk jena mirë me shnet, gjithmonë do të me keni përgaditun. E përgaditja, si kur se thojnë edhe nga një herën këta, ka në të shprejnë e thëtë, what is luck in your life? Luck is nothing else but constant preparation for the opportunity. Me thonë, është edhe na të nërë për me kenë me të vërtet lucky, e me kanë njerëz që jemi e njim shëlbimin e Krishtit, do të me kanë gjithmonë i përgatitëm për atë moment se kërkush nuk e din momentin as qasin se kur Zoti na thret. E si kur se ndigjume edhe prej shkrimit shenjtë që janë fjalët e vazhdueshme të Krishtit për jetën tonë, gjithë na që jemi pagzu në Krishtin, jemi vesh me Krishtin, edhe petku i bardh i pagzimit shifet edhe momentin e fundit që trupi jo ndahet prej shpirtit dhe ndahet edhe prej familjes, por shpirti shkon dorën e Zotit, sikur se ndigjojmë prej librit të dijes, por megjithatë trupi ka lind prej dheut edhe kthehet në dhej. Është një gjë, por e dim se nuk është e përgjithmonë. E dim se në ditën e fundit do ta ringjallë edhe trupin ton, e do ta bëjë të lumënueshëm për gjësim të trupit të vetë shkëlqyeshëm, sikur se thotë edhe shkrimi i shenjtë. Aty na mundën prej kuptimit tonë, na duket se vdekja i ka fjalë të fundit, edhe duket se kur trupi hin dhej, atje kthehet për nga është nxjerr, sikur se thotë edhe urata, atë duket se gjithçka edhe shkrihet krejt në dhej, duket se është e pamujtën që muri ngjall prap. Atë do të sa herë që edhe shpjegoj me kuptu dhe na vetë me pranu në jetën tonë, se para 100 vjetëve asnjani prej nesh s'ka ekzistu. Jemi kanë zero. Atë kemi ardhur në këtë botë, shif çfarë bukurie Zoti ka kriju për çdo njërin prej nesh. Për një kohë të shkurtë, çka janë 87 vjet për shembull të motrës tonë Mris. Ose edhe me kanë thoi një vend atje në Hunza, që është një vend atje në Pakistan. E thonë që janë dalën prej që shkojnë Aleksandrit Madh, e jetojnë atje, jetojnë deri 145 vjet, ashtu. Është ajri i pastër, të ushqimi është krejt natyrale gjithë ato. Por edhe pa marrë parasysh, edhe nëse bën njëri 200 vjet, a duhet me vdek, e din se shkon deri dikon, por s'mundesh me shku ma nej. Po e dim se pra nej, dikush që din për jetën tonë, dikush që din për edhe jetën tjetër, se jo vetëm për këtë jetë, ka ardhur prej asaj jete për me na tregu ne se kjo jetë është e përkohshme, edhe na do të munda prej trupit tonë, pse për arsye se është Allah i dangosun, është Allah në trupin, jemi Allah në trupin e Adamit e Evës. Aja është arsye edhe që Zoti e lejon vdekjen. Por në fundit, mas ringjalljes të fundit, Zoti e ban edhe trupin ton të lumënueshëm me shpirtin ton e kemi me jetu gjithmonë në lumëni. Por nërkohë është shpirti që ndahet prej trupit, sikur se shpjegohet edhe në katekizmin katolik, e shkon dorën e Zotit. Shpirtet e drejtëve janë dorën e Hyut, atë në asnjë vujtje nuk u prek. Aja është shpjegimi, sikur se edhe një gjume ndash prej leximit parë, ndash edhe prej ungjillit të shenjtë, se ne për Krishtin e kena këtë siguri. Kush do të na ndajë ne prej dashnisë së Hyut? Kush do të na ndajë ne prej jetës së Zotit? Kush do të na ndajë ne prej jetës së mshume? E gjithë ata që janë pagzuar në Krishtin edhe në jetën e tënë janë munu për me ne besnik këti pagzimit, kësaj lidhshmënie, jetës Krishtit që ja ka dhënë çdo njanit prej nesh, atëherë dim se jemi në rrugën e vërtetë, dim se sikur se e kemi gjetë në këtë bukuri këto, në këtë tokë, kur kemi lind, se asnjani prej nesh s'ka punu kur gjallë që me shtu diçka në natyrë, asnjë gjeth më të voglin, nuk ka mujt për me kriju krejt bota. Me gjithë se tanë kreditin munat për me marrë vetë, dhe sidomos njerëzit që janë që nuk e njohin praninë e Zotit në jetën e tëne, nuk di se çka menojnë, por me gjithë atë, shifet për atë se kja vetëm një siguri, like a prelude of that which God has prepared for us, which is life eternal. Edhe si thotë edhe Shën Pali,
Sëni se ka pa, veshti se ka një, se çfarë bukuriet Zoti ka përgatitur për gjithë ata që i rrinë besnik Krishtit. Se ai ka fjalë të jetës pasose, unë jam rruga, unë jam e vërtetë, unë jam jeta, unë jam dera në për cilën çdo njeri do të kaloj për me hyrë në parriz. Por sikur se ai është ngjall prej së vdekurit dhe ka ba trupin e vet me na tregu se ai parë linduni, lumnushëm, ashtu na tregon ne se sikur se ai edhe trupin ton kanë për të ripërtëri, kanë për të rindërtu, kanë për të rikriju prej Zotit, e mu lumnu me kanë ngjashëm përgjithësi me trupin e Krishtit. Kjo është feja, kjo është besimi, kjo është edhe arsyeja që bashkohemi në raste të tilla për më lutë për shpirtin e personit. E ku ma tepër se sa me Meshe në shenjt, me atë kultin e dashnisë që si thotë edhe Shën Pali në leximin e parë, që thotë dashnia e Krishtit na bën çdo njëri prej nesh me pas atë siguri se edhe nëse vdesim me Krishtin, e sikur se Krishti ka vdek, ashtu angjall, ashtu edhe na ngjallemi me të për jetën e pasosën. Ashtu edhe në Ungjil që po sa lexuam, që thotë Krishti, të gjithë ata që mi ka dhënë ati, të gjithë do të pshtojnë, të gjithë do të shëlbohen, të gjithë do të gëzojnë lumninë e parrizit. E kjo është vullneti i atit që kushdo që sheh birin e beson te, ka për të pas jetën e pasosur. E tham gjitha këto për arsye se gjithë ju që keni njoftë Mrin, gjithë na, mund me thënë që kemi njohë sikur se njëri për shpirtshëm, njëri drejt, njëri Zotit, njëri paq, kurse ka njëri, kurse ka një zanin në saj që me bërtita gjabë, gjithmonë paq, njëri urac, njëri Zotit, njëri që gjithmonë ja ka dashur mirën gjithkuje, sikur se ka pasur dhe zemrën e mirë, megjithse ata jeta aty a kanë dëshirë që me pasu lat, po prap e ka bën Zoti se nipi meset nipat e meset e familjarët, me thanë, e kanë kujdesu të manë sikur se e pa kanë nanë vetë. Me gjithate, dhe me thanë që të regon atë shemlin e kësaj dashnije, se dashnia vjen prej Zotit, edhe sa ma tepër që njeri vetë e dënë Zotin, as ma tepër ke me dash tjerë, edhe kanë me dash tjerë, edhe ma tepër. Dhe kjo a kanë si tipi, kjo si shoqi në, gjithë të dy janë kanë shemull gjallë, kushdo që i kanë jo, si në Gusin, si këtu në Amerikë, gjithmonë njerëz për shpirtshëm, njerëz dashtë, njerëz për vojt, njerëz që kanë këshirë punën e vetë, nuk janë përzinë në gjana që mune për me shkaktu mos kënaqësina, por gjithmonë fjalën e mirë, fjalën e amël, gjithkuj. Kjo të regon vllazën e motrës se çfarë për shpirtëniet ka njeri për mrena. Edhe se gjithë se cili njeri i ka ata vështirësitë, kryqet e veta, shqetësimet e befasit, ka herë edhe mos përplotësimi i dëshireve. Por me gjitha i ka përballu të u bazu gjithmonë në atë fe, në atë dashni që Krishti e ka pas për ta. Kjo lumja kja për veti, se sikur se njeri i mirë që ja kanë gjithmonë jetën e saj, ashtu dhe ka vdek në pranin në familje që të gjithë i kanë ne gjithmonë gati të kryt, ka vdek sikur se me pa kanë princesh, ose mretnesh, me thonë. Sikur se pra amonun jetën e saj, gjithmonë me kanë e paqe, drejte, mire, përshpirtshme, në gjithmonë në rrugën e Zotit, ashtu a i lumi t'ja kënë shpërbly me jetën e pasosën. Krishti e pas parin Zotit u dhashtë forcë. Të lutëm e fe gjallë hyu të atë gjithë pushtetshëm me cilin gjallën nga të vdekurit Krishtin birin e vetë për shëlbimin e gjallëve të vdekurve. Të lutëm i të thënë së bashkut, një gjoja o Zot lutjen tonë. Për Mrinë e cilën sajët pagzimet të fitoj një ditë fare në jetës pasosur, që ta bashkoj për gjithmonë me shajtër të lutëm i Zotit. Për Mrinë që ushqy me korpin e Krishtit bukën e jetës sa mshushme, që ta ngjallë në ditën e fundit të lutëm i Zotit.
për shpirtet e vëllezërve, kushreve dhe bamisave tanë, që t'u hap shpërblimin e veprave të mira, ti lutemi Zotit. Po lutemi o Zot që uratet tona të përvojtë të nxjerrin nim shpirteve të shqiptarëve dhe shqiptarëve të tua. Pastroj për gjitha mëkateve dhe bëj pjesëtar të shpërblimit tënë në për Krishtin Zotin ton. Amen. Ulë për men. Lutë në vllazën e motra që flia ime dhe juja të dalë pëlqyeshme para hyut të atë gjithë pushtetshëm. Zoti e pranon flinë prej dorëve tua, ajo dalë për lavë dhe lëmtëri të emrit të tij, si edhe për dobi tonë e të marrë kishës ti të shajt. Po ta kushtojmë o Zot këtë fli për shpëtimin e shqiptores sate Mris, e po i lutemi mirësi sate, pasi ajo besoj se birjet është shëlbuesi i botës, pa e të gjajnë në të gjykatën e mëshirshëm. A jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Zoti i qoftë me ju. Të lartësojmë zemrat, të falenderojmë Zotin hyun ton. Për një mend është punë e drejtë dhe e drejtë, është detyre jona dhe burim shpëtimi të falenderojmë gjithmonë e gjithkohë ty o Zot, ati shajt hy i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, sepse me mëkatet tona kemi merituar vdekjen. Por në sajët mirësi sate dhe me hirin tënd, ne të shëlbuar në sajët e fitores së Krishtit, përsëri jemi të thirrur në jetë bashkë me te. Dhe prandaj me fuqi qellore, gjithherë të kremtojmë mbi tokë, duke kënduar madhri sate pa pushim. Hosanna in excelsis.
Me të vërtet je shenjtë o Zot dhe burimi çdo shenjtëri e ty, pra po të lutemi shenjtëroj këtë dhurata me hirin e shpirtit tënd që të bën për ne korpi e gjaku i Zotit ton Jezu Krishtit. Ai kur vullnetarisht po pranon të mundimet mori bukën të falenderoj e theu, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e hani të gjithë prej këtij, ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu pasi u kryedarka mori edhe kelkun, përsëri të falenderoj, u dha nxënësve të vet dhe tha, merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së re dhe të amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz për falje të mëkateve. Bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Prandaj o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje të shërbejmë ty. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shajt na bashkojë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e në gjakun e Krishtit. Le të bjerë në mend o Zot për kishën tënde të shpërndarë në katër anë të botës, për sosën e dashuri bashkë me papën ton Franceskun, me i peshkvin ton Timoteun dhe me gjithë klerin tënd. Le të bjerë në mend edhe për motrën ton Mrin që sot e ke thirrë nga kjo jetë të këtij, dhe sikurse me pagzim e ke bashkuar me birin tënd në vdekje, po ashtu bashkoje me te edhe në ngjalljen e tij. Le të bjerë në mend edhe për vëllezërit tanë, motrat tona, të cilat pushuan me shpresë të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqën mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjesëtar në jetën e pasosur me Marin Virgjër Hylince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shenjtët apostujt, me të gjithë shenjtët që gjithëherë të pëlqyen, që të madhrojmë dhe të levdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënd. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ty o aty gjithë poshtetshëm, në bashkim me shpirtin shajt, të qofsh donere lavdi, për të gjithë shekuj të shekujve. Të nxitër nga urdhri shëlbuesit dhe sipas mësimit të tij hyjnar, në guxim të themi,
Ati yn sien qiell, shet nuk qoftë emniet, art mbretënia jote, u balt vullnesa jote, si në qiell ashtu në dhe. Bukën tonë të përditshme, ep na neve sot, e njënaj ne fajt të mkatët tona, si njëm na fajtor tanë, e mos në lënë ranët keq, por largona prej gjithë keq. Në lira për lutemi o Zot për gjithat këqijave dhe për mirësinë tënde na jep paqen ditët tona. E në sajët mëshirës sate, do të lirami për gjithmonë prej mëkatit e do të jemi të sigurt për çdo tërbullimi, duke pritur shpresën e lume, ardhin e shëlbuesit ton Jezu Krishtit. Ti o Zot je mret, ti je gjithë pushtetshëm, ti je lumturnëmshëm. O Zot Jezu Krishti u ke thënë apostujve të tu, po jo lë paqen, po jo jap paqen time. Mos e shikon mëkatet tona për fejën e kishës sate. Jepi asaj sipas vullnetit tënd, paqë dhe bashkim, ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Paqja e Zotit qoftë për herë me ju. Prej lartë jep një shenjë paqe njëri tjetrit. Që Krishti qingji hyë që ai që shlyen mëkatet e botës, lëm ata që janë thirrë në gostinë e tij. O Zot, unë nuk jam idej që të hesh në pëllazën tim, për thuje vetëm një fjalë, e shpirti im do të shërohet.
është po lexoj emrat e gjithë personave që kanë kontribuar në vend kunorës për shpirtin e mrisë. Gjelosh Gjoka Vukaj me familje, $10,000. Kelmen Fran Vukaj, Lawrence Panicia, Tom Gjeji Vukaj me familje, Gjeto Doda Rukaj me familje, Mia Edet Pietrit Vukaj, Robert Nikaj, 500, Gjovalin Rok Vukaj, Mark dhe Angelina Rapisarda, Sander Qotaj, familja e Shtjefen Gjergjit Qotaj, Anton Kola Gjokaj 100, Marashkol Miri det Vukaj 100, Gjok dhe Kanto Deda Elezaj, Vat Boga, Mark Zefi Palushaj, familja e Mark Palok Lucas, $1,000, I believe. Is that what it is? Okay. Varzat e Rock Paloks, 400. Augustin dhe Fran Vukaj, Augustin Fran Vukaj. Vasel Nua Vukaj. Prek Nua Marash. Gjok Vukaj. Lewis Pashko Vukaj me familje, $1,000. Prekol Vukaj, Sander Pashko Vukaj, 100. Familja e Marash Mërnaqaj, Mark Mërnaci, Bardhok Peraj, Kol dhe Taze Elezaj, Pashko Mark Prekelezaj 300, Pjetër Boga me familje, Nikola Rudaj me familje, familja e Nikol Prekelezaj 200, Lek e Zana Lumaj 100, Edward Nika, Zoti është përbleft të gjithve, Mria pas dritë, Krishti e pas për rinjë, Zoti dhe është forcë. I believe somebody from the family wants to say a few words. I'm going to need a lot of these. Kjo është do Krishti. As parit të filloj jarësnerin Don Pietrit, mos në lash Zoti po ata, Don Pietrit të rritë pushtetja. Fjallë tua, fjallë bukura, në forcojnë e në inimojnë me I kalu këtë ditë. Zdytit dhe me rritë nërën tanë familjes Leshnik Daks që ma kalon këtë mundësi me folë, me të vërteta kanë hala eme, po a ka gruja në Pietrit për 50 vjetë. E na jem shumë krenarë. Kjo është i faqe barë, falim respekt, ju shënderim në respekt. E një harosha vetë, mos një harop Zoti. Ka menua tash 2 ditë, atë flas shqip, atë flas inglisht. Edhe du me fol inglisht për 2 arsye. Një se e di ma mirë inglishten se shqipën, se ka marrë 4 vjeç. Këto, po e dyta, një këtë qift ka historit male. Edhe këshyr I rini shumë, edhe kam qef rinia që do të marrin vesh për kjo historie inshallah e trashëgojnë brez pas brezit. How do you sum 87 years of someone's life in a few minutes that I have? It's very, very difficult, but I'll try. Maria was born on
on August 5th, 1934, the daughter of Paloka and Lulvukai in Vermosh, Albania. A very traditional family, and they try to do the right thing all their lives. She was one of 8, 5 brothers, 3 girls. She was the oldest of 3 girls. She didn't have much of a childhood, being that the situation then, World War II, communism came in, and her mother was very sick at a very young age. She lost her mother when she was 12 years old. When she was 10, she was the oldest girl, she would help cleaning, preparing food, and doing the things that women or adults do. But she, at an early age, had to endure all of that and didn't have a childhood. In 1944 was the year 1944 was one of the darkest years in Albanian history. That's when the communists took power. I will make this short because I can't go into the full aspect of how and why she ran away and how her father did, because it's too long. But her father, with the 2 oldest brothers, had to escape, or one of the brothers, my father, would have been executed. And they left the rest of the family up in the mountains as grazing pastures. That's what they would do. In the summertime, the family would go up in the mountains and not use the fertile land, but use their pastures so they could store that land for the oncoming winter. And they had to escape abruptly, so they left all the kids. Roku was the oldest, besides my father and uncle, but he was in the army. So Mria was the oldest of the remaining kids. Shortly after they escaped, they gathered the whole family, all the kids, and Mria's sister-in-law, Pashka, Doda's mom. And Doda was 3 years old then. And they were on their way to send them to South Albania, Tepelena, is a concentration camp. Those were the penalties in those days. If you defected from the Communist Party, your loved ones and family were sent to internment camps, concentration camps, and they were treated very, very poorly. That was the protocol. While they're bringing them down, there was no road then, by the way, from Kilman to Shkodër. So when the army came, they used horses and feet, and they would put the little kids in baskets on the horse kids. It's a real, when someone described that to you, it was a very surreal effect to think of all these kids crying and on horseback, and most of them walking if they're old enough to walk. But as they came close to Tamore, my aunt turned to Pashka and said, "What is that over there?" She goes, "That's Yugoslavia." Being a girl, 15, not even 15 years old, that you don't get to travel, so she didn't know. She goes, "I thought that was," she saw it was different. So she goes, "Listen," she goes, I'm going to ask you, can you forgive me? I'm going to escape." She goes, "What?" She goes, I'm leaving. I'm a ban halal, and it's called in Albania. She goes, "Of course I will, but they're going to shoot you, they're going to kill you." She goes, "I don't care, I'll drown, I'll die. There's no way I'm going to the concentration camp." She asked one of the soldiers, as the kids were crying and freaking out, and they were hungry and thirsty, she asked the soldier, "Can I please go to, I know this relative here, can I go to his house and ask for something for the kids?" The soldier looked at her, he looked at the kids, and he felt bad. He goes, "All right," he goes, "but make it really fast. We'll take a 10-minute break here." They're called the curves of Hoti, Lechete Hoti. They were at the first curve. If you've never been there, it's very hard to describe, but it's an awesome sight. And the river Temi originates in Vukel and Sels and comes together in Tamore. That's where the border is. That's where she was. So she started going downhill, and she ran into 2 guys. Jerzy Jabobai and Polmark Nochai. She ran, and they weren't just people, they were people that were on patrol, but they recognized her and they know whose daughter it was. So they told her, "Jerzy Jabobai, and we indebted to him and his forefathers forever." He said, "What are you doing?"
he knew she was trying to escape. He goes, okay, he goes, listen, you see that house over there? It was beyond Temi. He goes, if you go there, nobody can touch you. He goes, but please, I beg you, if they catch you, do not give us up, because they will kill us or torture us, and they'll send our families into internment camp. And until 1990, both parties kept it a secret, didn't say anything. We're indebted to those two people forever. She jumped in the river, and she wore the Albanian costume. Now, the Albanian girl costume is called jublet. It's a girl's jublet. It's made of heavy, thick wool. And being from the mountains, she did not know how to swim. She jumped in the river, and the costume kept her afloat. And it kept her afloat, and when she landed on the other side of the river, half dead, half scared to death, a shkin, an older lady, saw her and helped her up and told her, what are you doing here? She goes, am I in Albania or Yugoslavia? She goes, you're in Yugoslavia. Then she fainted from happiness. The shkin took her in, put her home, gave her a bed, gave her to eat. She spent a day there. And she told her, live with me. I have no kids. Live with me, and I'll love you like my own. She goes, no, no. She goes, I escaped to be with my father and brothers. I'm not going anywhere. A couple of days later, they heard gunshots. And the shkin went out and found out that Anton Suku with Bergamotis, which later became her kumar, by the way, it's ironic, had escaped that time, Bregunemots, Albania. And the shkin helped her, and she got with them, and they sent her and united her with her father and brothers. Make a long story short, she was united, lived there. She had opportunities to get married at a much younger age, but it wasn't meant to be. She didn't want to leave her father and brothers. None of them were married yet. Her mother had died when she was 12, so she lived there. My father migrated to the United States in 1968. In 1973, he brought Mri over as a tourist. Meanwhile, No Pietri's first wife had passed, and No Pietri saw Mri at church, and I don't know if it was love at first sight, but he came to ask for her. And my father talked to her and talked to his father, and it was the best decision they ever made when they gave my aunt to No Pietri. We were very blessed and very honored. Those of you that may have grown up, I'm sorry for the expression, in a cave and never heard of Familia Leshnik dogs, I'm going to tell you a little bit about them. Leshnik Doka in 1913, 1914 stormed Legia with 300 men to free it from the Turks. And he was successful, by the way, renowned hero. This is No Pietri's grandfather. But freedom isn't cheap, it's very expensive. He lost his wife, his unborn child, and 5 other family members. In total, he lost 7 family members freeing Albania from the Turks. And this is the house. At that time, later, his son, Pietro Leschi, and No Pietri, they had, when Malsia, when our villages didn't have enough food to eat, they had trucks, tractors, cars with chauffeurs, hotel in Shkodra. They were a very well-to-do family, a very honored and respected family. Their doors open to the king 24/7. They're very honorable people. Again, I can't express the gratitude I have towards No Pietri and towards this entire Leshnik Dokai family. They got married on July 20th, 1974. As a young boy, I remember Noor and Miriam lived in Brooklyn, and we lived in the Bronx.
And we grew up in a very bad area in the Bronx. And my father worked 2 jobs, and my mom worked, so we were alone most of the time. So as soon as they got married, Noah would come, take the subway. It was an hour and 10 minutes, I never forget. Come pick us up, bring us to Brooklyn Friday afternoon, take us to Botanical Garden, to the zoo, to the museum. By the way, that's the only time I've ever went to a museum in my life, so that's why I'm not a learned individual. But he's the one that sent me to museum, zoos, botanical gardens. We spent every weekend, and if we weren't in Montenegro with our grandfather, we spent it with Noah and Maria for the first couple of years. In 1978, my father bought a building, and naturally the first apartment that opened up, he talked to Noah and convinced him to come and live close to us. So from 1978 till 2017, which Noah Pietri died January, or till a couple of days ago when my aunt died, we were door to door with these people. Sometimes people tell me, or the other day, a person told me they were lucky to have you. I said, what are you talking about? We were the lucky ones. How can you measure 50 years of love, of dedication, of admiration? They looked at us like we were a family. My sisters and I and my wife, most of the world has one set of parents. Most now have only a single parent because they're divorced. We had 2 sets of parents. That's why I feel offensive when somebody says, oh, thanking me. Thanking me and my family for what we did is like thanking someone for what they do for their mother and father. That was an obligation. We did nothing compared to what we got back from them. Oh my God, they showed us how to love better. They showed us how to be better people. They nurtured us. I'm speaking off the top of my head as things come to my mind. Every time my eldest daughter was named, we named her after Maria, and I told her, you have big shoes to fill, and she'll never fill them. But that's another story. But every time I have 5 daughters, I love them dearly. Every time my wife would have a daughter, Noah would go, si Luli nini bashti chin thmi skeme bama, and then Abby, all the way down. I go, Noah, si ke ni stia dronya, I come boy chin varsa. But we always joked, and he was a tremendous role model for our family. I can't even express, I can't find words, and usually I'm pretty good in this, to express the admiration I had for him and for Maria. I didn't look at her like an aunt or Noah like an uncle. They were like my mother and father. They were my second parents. When they were there in our accomplishments, they made us happier. But in our downfalls, they were there to condole us. It was like life with them was just like with my parents. So if you can try to comprehend that, every day we were involved with them. We were all dear to Noah and Maria, but to tell you the truth, I wasn't the favorite. I know it's hard to believe, but I really wasn't. It was my sister Angie. She's the one that they loved the most. She's the one that had a room. From first grade throughout high school, so help me God, she slept there at their house. Noah Pietri would go out midnight if she didn't have cereal or cookies that you wanted and go buy it for her. She would leave her friends and her sisters and go sleep at their house. They bought her a bedroom set when we moved upstate. She was there, and Angie, I thank you for that. God bless you and your kids. The first 2 days of March, we were supposed to go away. We had something planned, me and my wife, with a buying group, and my mother, we were supposed to go Sunday. My wife was with Maria all day Friday. Saturday, we're getting ready. My mom goes, Maria's not answering the phone. Naturally, she lived next door. So my mom goes, I'm going to go see if she's okay. She goes, she was almost dead. I didn't know how she was alive. It happened abruptly, just a whole bunch of health issues combined. They rushed her to the hospital.
Westchester. I said, you could take her something local. No, they go, the issue she has, she needs a specialty, a trauma hospital. So they rushed her to Westchester Medical Center, where me and my wife, we stayed there till, I don't know, it was from 11 to probably, by the time they got her bed ready and stuff, till 2 in the morning. So she looks at my wife and she goes, you guys are going away tomorrow, right? On vacation? My wife goes, we had discussed this earlier. She goes, no, Mri, we wouldn't leave you like this. I swear she cheered up. I thought she would say, no, go. But she didn't say that. She said she cheered up. She was happy that we weren't going to go away. But we couldn't go and leave her at the state she was. She was a very sweet and humble and a warm person, but she was also probably the toughest person I've ever met in my life. I'm going to give you one example because I don't want to make this too long. She was at the hospital, and I was there every day with her, and I spent a lot of hours with her. I didn't want her to die alone and to think that she had no purpose in life. So I spent as much time, Saturdays and Sundays all day. And so I go to the hospital when they were going to do a procedure. She had her, excuse the expression, her lungs were full of water. So they had to put 2 tubes to drain the water out. So when I go there in the morning, they did the procedure in the morning, and the doctor goes, your aunt has no nervous system. Now, I didn't understand him at first. I go, what, she has problems with her nerves? She goes, no. She goes, you don't understand me. She must not feel any pain. She has 2 tubes in her back, and she didn't complain, whine, finch. I go, is she on pain medication? She goes, no, Tylenol. He goes, and they're not even extra strength Tylenol. She was just a very, very strong woman. It was amazing. Never whined, never complained, never said why, never said what. Oh, she kept her, and she loved her husband dearly, and Noah Pietri loved her tremendously. You know, he never bought her roses, and she never gave him a card. But there's a couple of instances that I remember when I saw at the latter years. I never heard them argue, by the way. In 50 years, I never heard them argue. He went to, Noah Pietri went to Albania to bury Legzogu's wife when she died. And when Roberti brought him home, my aunt came out and she goes, oh, Hajjia Noah Pietri. And with all her heart, and that's all she had to say. When he passed, you know, they made minimal money, Social Security money. When he passed, Roberti and the whole family was prepared to pay everything for them like they always did. She puts me to the side, gives me a bag that she had, a purse, and then it was 20s, 5s, 10s that they had saved through the years. And she goes, listen, she goes, and I'm going to say in Albanian because I'm quoting, she goes, Noah Pietri a pregadit për këtë ditë. She was so proud that her husband, she could have said we, but her expression I saw in her eyes was so proud that her husband didn't need anybody, including myself, by the way, didn't need any of us, but had prepared for his final resting days. God rest their soul. And I want to thank the whole Leshnik Darka family, including Martini, God rest his soul, that would call her every single day, and the daughters and his wife, including Prek Vulaj, which when Noah Pietri died, for a couple of years, he bought the Albanian TV because he didn't know what else to do. He figured she passed time. Including Mariani with his whole family, he would call and make her laugh and joke. Including Eri Nikaj, that was there for anything they needed. God bless him. The pilot, I call him. Nikolin Nikaj, the big bear, he's the best. Including Vadboga, that would come and spend every day, have coffee with Noah and Maria. Every single day would leave his workers and have a coffee and brighten up their day a little bit. But there's one special person I want to thank. And to him, I'm indebted forever, to Robert Nikaj. Noah Pietri died 5.5 years ago. And I'm on this altar, and I could easily swear on the altar, every week, but for example, he would have to go on vacation or Albania or do things, and maybe there was a couple of times where he couldn't come up every week. And now remember, he lives in Queens, and we're in Mayapack. But I could swear to you,
2 weeks never passed, and for every week he would bring, not only would come and visit her with his brother, family, whoever he could, but also fill her refrigerator with water, fruits, chicken, whatever. He would buy the best quality of everything for 5.5 years. And these people had no kids. If she had kids, or no Pietri left us, the cousins are close. But to come for an 85 or an 87-year-old lady every single week, to leave his time and from his family and spend with her, I'm indebted to you forever, Roberti. And Shnet families at Rizzotti. Thank you, everyone. When I saw all the outpouring of people that came yesterday to the funeral and today at Mass, we're indebted to you. Thank you very much. God bless you. Thank you, Father. God bless you. Thank you. Drita më shushme në rita ta o Zot, me shajti tu në mshim, sepse ti e I mirë, je po Zot pushimin e pasosur, e unë drita pa maruar, me shajti tu në mshim, sepse ti e I mirë. Të lutemi, o hy, në sakramentin e korpit të vetë, biri jëtë në dhëroj ushimin për shtektim të këti. Pa që në për te motra jonë Mria, të arrinë të ryzën në mshushme të Krishti që jetën në mbretron në shekuj të shekujve. Amen. Lazën e motra jemi bashku si fetar për të varros trupin e motrës tonë Mris, me shpresë të gjallë të lutemi hyjët për të cilën gjithçka jeton, që trupin e saj të cilin po e varrosim, ta ngjallë në pashkatroshmëninë e shajtërve, dhe shpirtin e saj ta bashkoj me shajtër dhe me të zjedhun, hyjë pas për të mëshirë në ditën e gjyqit, që e shpërblyer prej vdekjes, e shliruar nga mëkati, e pajtuar me atin dhe mbajtur me supët e bariut të mirë, të meritoj të numërohet në përcjellës të mretit të mshuar, për të gëzuar gazmendin e përjetshëm dhe fatin e shajtërve.
Nu du att dem kyrkan på precis en spiriten emot det står Maris. Men vill se speciellt sig göra det gitt att det är det när Kristin det en jalen bash med Kristin är dit en fundet. Heb jag uzat på skimena passosor. På shoftna paz. Spiriten Maris är spiriten gitt besimtar det kun sagt mshire snart zat på shoschen paz de mentate det biret ett spiritet scheit. Amen.